Pensionistët janë të parët që kanë marrë bonusin prej 8.000 lekësh nga pakoja e madhe e qeverisë. Në të gjitha pikat e shpërndarjes së pensioneve që prej të mërkurës ka nisur edhe tërheqja e bonusit, nga ky shpërblim do të përfitojnë 695.000 pensionistë në të gjithë vendin, ndërsa fati për tërheqjen është 3 vite. Pensionistët shprehen se kjo shumë është e pamjaftueshme në një kohë që çmimet e produkteve ushqimore kanë arritur në shifra rekord, por njëkohësisht e cilësojnë një ndim. As pak ndim. Ndima bëhet gjatë gjithë vitit. Nuk t'japin një lëmosh, ajo është lëmosh, nuk është ndim, çfarë ndimi është? Po kam punuar 50 vjet në punë. Do më qenë 70-ën. Edhe më dhanë 200.000 lekë. Urdhë. Ku në çdo shtet, po punove 10 vjet, merr një pension. Sa e kanë caktuar ata apo? Se kam marr akoma datën 6 e marr pensionin. Mos e kanë vendin datën 6. Se di. Si ju duket kjo? Është një ndim sa do e vogël? Sa do e vogël? Mirë, mirë. Hajde. Po, mjaftueshme jo, po mirë, mirë mund të themi, s'mund të themi. E keni të vështirë ti përballoni rritjen e çmimeve zonj? Po, pa natyrisht të vështirë një pensioniste me 205 marrën 210. Kështu që e vështirë ishte. Jemi të kënaqur me thonë drejtë, pak, pak. Kaq. A i përballoni dot rritjen e çmimeve, si ja bëmi? Tashim me thonë drejtë, nuk i përballojmë, se me sakrifica, me mundime, me gjora kështu. Po bonusin prej 5.000 lekësh e morët në fundi? Po, e morëm, atë e morëm, gjilin ditet e morëm, për vitri. Se ka marrë, besoj dhe ka nëhe dhe bankë. Ju e merë një pensionin në bankë? Në bankë, e marrë në bankë. Kur si ju duket kjo ndim? Bere qavres, nga hyqi, mund mos ishte fare. Qyllush, qatë marim, bere qavres. Në prag të ndërimit të viteve, qeveria miratoi pakon e madhe me vlerë rreth 8 miliard lek, e cila ka si synim që të zbus efektet e inflacionit për qytetarët, përveç pensionistëve, shpërblim që varion nga 10 në 20.000 lek, do të përfitojnë edhe punojësit e administratës. Shpërblimi për këtë kategori do të shpërndahet bashkë me pagat në datat përkatëse. Pakoja ka parashikuar 20.000 lek të reja në dorë edhe për 6.700 nëna krye familjare me ndime ekonomike.